Përshëndetje miq të Speed Hunters, unë jam Germando, jemi përsërisë së bashku në rubrikën tuaj të preferuar Auto Hunters. Theme preferuar sepse nga numri i shikimeve dhe nga puna dhe nga informacioni që jepet në këtë rubrikë, besoj se është një nga rubrikat më të këndshme dhe më të ndjekura për ata që janë vërtet gearheads ose manjak makine si puna jonë. Jemi një gradë më tepër. Atëherë, mbas meje, do thoni qa është kjo La Marina, është një E36 coupe, që ne 6 pistona, që ne kemi marrë për sipër, më saktë unë e kam marrë për sipër, për ta restauruar me themel nga vitat, nga pjesët më të vogla ose komponentët më të vegjël të një makine. E kemi nisur pak mbrapsht të rubrikë sepse kemi bërë shumë punë. Për shkak sepse kemi paralelisht kemi pasur disa projekte dhe në pamundësi kohore nuk kemi mundur që t'i ndjekim gjitha. Makina tani është në këtë status, është e pastruar deri në La Marina, janë hequr 99% të bojës, të silikonave, të çdo gjëje që ka pasur shasia La Marina. Ajo që po bëjmë tash është ta përgatisim për lyrjen poshtë dhe më pas për lyrjen lart, të cila lyrjen poshtë do ta bëjmë këtu në kushte shtëpie të thonjtë, sepse kemi një ambient që për ta shfrytzuar për eksperimentet tona. Më pas lyrja sipër e komplet makinës do të bëhet tek partnerët tanë të Alsteza. Me pak fjalë, makina u mor, u çmontua, çdo gjë u fut e ndarë në kutitë e veta që mos na humbasin gjëra ose mos kemi kështu papritura në momentin e fundit. U pastrua dora e parë në lavazh me solucione nga më të ndryshme që të hiqej komplet graso, vajrat ose çfarë kishte pjesa e motorit dhe makina nga poshtë. Më pas u ndërtua ky skeleti i përshtatshëm për BMW, sepse kishin përshtatur për së gjashtën e Arlindit që arrit në një farë restaurimi, më pas ajo po pret radhën e vet. E sollëm në këtë hell, po themi, të makinave, kështu do ta quaj. U pastrua nga poshtë më saktë me rër, u pastrua me gur të ndryshëm pastrues që janë për silikone, që cilët ne nuk mundëm të gjeni këtu në Shqipëri dhe u detyruam të venim nga jashtë. Të gjitha këto unë kam me fotot dhe do t'ja shpjegoj gjatë videove, do t'i përcjell me foto me gjëra, ose mund të kontaktoni në Speed Hunters. Aty do t'ju kthejmë përgjigje detajuara, sepse kjo që po bëjmë është një eksperiencë jo vetëm për ne, por për të gjithë komunitetin tonë. U pastrua, u hoqi silikonet, u blen tapat e reja gjitha te Schmidman në Danimark, sepse ishte mjaft e arsyeshme çmimi, koha dhe transporti nuk është se na vrau shumë nga ndek. Gjitha tapat, gjitha gominat, plastikat, çdo gjë të makinës i blem të reja, sepse me aq kosto kishin. Po e pastrojmë, tani po i bëjmë silikonet nga e para, më pas do bëhet ziftimi i makinës nga poshtë me produktet të cilat i morëm në Gjermani, dhe këto do t'i tregojmë në videot pasardhëse, sepse kemi fallin që akoma nuk i kemi aplikuar dhe t'i përcjellim në video. Me të mbaruar të shkoj për bojë dhe të filloj montimin. Makina nuk është se ka probleme, çdo gjë e ka veten, çdo gjë e ka saktë. Kishte disa kalpëzime të vogla, të cilat i bën këto arnët dhe të famshme, sepse E36 dhe E30 si shasi goxha problematike me La Marina. E kanë shumë të hollë dhe kanë shumë probleme me kapësirë. Por kjo nuk ishte në një gjendje aq të keqe, këto janë gjëra të vogla që edhe mund t'i mënjanonin, por duke qenë se kemi hyrë në këtë nivel, ta çojmë deri në fund. Atëherë bashk do vazhdojmë me disa timelapse me izolimin, me armokol dhe silikone të gjithë fugave salduesve dhe bashkime midis paneleve, të cilat nuk lejojnë hyrjen e ujit brenda në pjesën e shasisë dhe sigurisht nuk lejojnë dhe me radhë kjo punë nuk lejojnë dhe kalbin. Pa humbur kohë, le ta vazhdojmë që këtu këtë seri, tregojmë maksimumin që kemi për treguar për ta ndarë informacionin me ju. Dhe sigurisht për çdo gjë mos hezitoni të pyesni, ta shkruani në YouTube, në Instagram, Facebook, në akauntin tim personal, kudo, sepse do jemi shumë të kënaqur ta ndajmë me ju çdo gjë që kemi. Pa humbur kohë, vazhdojmë punë. Faleminderit.
Atëherë mbarova me dorën e parë të armakollës, çdo gjë duket mirë. Do mendoj t'i hedhim 2 duar në pikat ku ka më shumë nevojë, dora e parë është sa për të lënë gjurmën aty ku ka nevojë për armakoll. Dora 2 do jetë pikat më problematike, të pikat e saldimit dhe bashkimit të paneleve, ta vendosemi çik më shumë që të ketë më shumë rezistencë ndaj kohës. Ndërkohë, paralelisht me këtë do vazhdojmë. Për mua është një nga produktet më të mira që kam provuar këtë kohë të fundit. Të gjithë ndryshkut që shihni e ka kthyer në bojë. Është një solucion që në anë e një procesi kimik e kthen ndryshkun në diçka fosfati që nuk e mbaj mend tash. Edhe këtë nuk lexohet, por gjithsesi është super dhe në momentin që lyhet bëhet njësh me bojën edhe është 100% zhduket ndryshku. Duron vetëm 72 orë, kështu që duhet të nxitojmë pak që mos të ribëjmë edhe një herë një dorë të dytë kësaj, sepse është shumë e kushtueshme si produkt, po ama ja vlen çdo cent nga bursi. Pa disa probleme të vogla që hasim gjatë rrugës, na fut një vit mbrapa për shkak sepse ishte pikë kalbur që më kishte kapsyu. Dhe tani që pa e kapëm me milimetra, thuajse na dallojnë edhe ato pjesët e vogla që na kanë ngelur. Ndërkohë kemi gati gjitha tapat e reja. I morëm tek BMW. Pasi të janë pastruar, do lyhen me armakoll dhe do vendosim tapat e reja. To vendosëm nga poshtë lart, nga lart poshtë, dhe bëhet izolimi me armakoll. Ndryshe nga tavat e vjetra, këto të reja që janë plastike, por besoj se do ta bëjnë punën më mirë, këtë nuk e di. Nuk është se më ngapën e shumë të drejtë. Gjithsesi, vazhdojmë me proceset tjera kimike. Atëherë po arrim drejt përfundimit të izolimit të kabinës. Shumë pastrime, shumë punë, shumë vrima, shumë saldime, shumë ajustime, por në fund gjithë gjëja po merr jetë. Atëherë si fillim e pastruam me lame diluent, shumë armakoll për gjitha panelet që i nxorrëm në llamarin, sepse prapa ato do izoluar për shkak të ujit. Besoj do kemi edhe një dorë ose edhe një sy kritik të dytë për të parë më me detaje pikat që mund ta kenë ngelur diku. Më pas do vi radha e 2 duarve me zift, një e bardhë, një e zezë për të parë çdo detaj deri në gjëra të vogla që të jenë të izoluara. Ajo që na ka ngelur, siç e thash, është dora e dytë, izolimi i kabinës me tenije për të bërë diferencën midis çfarë do lyhet dhe çfarë do lyhet, dhe më pas kemi 2 duar zifti nga Timax Deutschland, një produkt gjerman i cili mas shumë researcheve ka ndodhur si një nga më të mirë.
dhe të shohim çfarë kemi katandisur. Një punë tjetër që bëm është vëmë tapat e re, të gjitha tapat i kemi tek vëmë. Vetëm 2 nuk kemi luajtur sepse ishin mirë dhe nuk është mirë për t'i lëvizur kur s'ka nevojë, i lamë të vetëm. Këto, për çdo gjë tjetër, do vazhdojmë me video timelapse, lyerjen, edhe derisa ta bëjmë makinën gati për ta çuar tek Alstezo, tek e cila ato lyerje dhe do marrin ngjyrën e re. Më në fund, pas shumë vojtje, shumë peripeci, shumë lodhje, ja arritëm. Ky është përfundimi i gjithë izolimit dhe gjithë mbylljes makinës nga poshtë. Bëm gjitha përshtimet e duara, stabilime ku kishte nevojë, heqjen e ndryshkut, trajtimin me antindryshk, siç e tregova në video më parë. Më pas të fshijmë gjithë bazën e makinës me tyre, çfarë dosh mund ta gjeni kudo. Bëm gati gjithë pjesën, bëm izolimin të duara me tenije normale dhe qese për që boja mos hapet në gjithë makinës, sepse do punojmë me një kompresor që kishëm, ajo do kallet deri 5 bar fuqi, me një pistolet zifti mund ta gjeni kudo, ne përdorim një nga Vurthi, me që Vurth ka produkte goxha të mira dhe ishte sugjeruar edhe nga kompania gjermane, të cilët morën dojë. Bëm izolimet, pastaj dorë kemi bojë për 2 deri në 3 duar maksimumi. 3 duar bëhen vende me kushte të vështira atmosferike që ka shi, borë, ka kripra në rrugë dhe makina do një ekstra mbrojtje. Në këtë rast nuk kishim nevojë për 3 duar, morëm sasi për 2 duar edhe pse na doli për të bërë edhe një dorë të tretë, po themi 2,5 në zgavrat e gomave e tjerë. Bëm një ekstra layer, një shtres ekstra. Kishim me 2 ngjyra, ngjyra e parë është gri, çështja e ngjyrave nuk është s'ka ndonjë kuptim, thjesht për të bërë dorën e parë dhe për dalluar që mos ngelim vende bosh. Kur lyhet dora e parë nga dora e dytë, për shembull, bën dorën e parë gri, të mbuluar gjitha me gri, ndërsa dora e dytë është e zezë që dallohet ku ngel pulla gri, ta mbyllet. Na ngeli rreth 1 litër bojë izoluese, të cilën do ta përdorim për të izoluar pjesë të brendshme, ndoshta pjesën e bagazhit poshtë dhe të rrugës rezervë. Do ta bëjmë përsëri me këtë sepse është goxha shumë super produkt, është i hollë, hapet shumë mirë, është shumë i ngjitshëm dhe shumë rezistent. E pam vetëm nga një natë që lam tha dora e parë ishte goxha shumë mirë. Ky është përfundimi. Tani do ndërtojmë do ndërtojmë një skelet për makinë, ta kapim tek pozamentet e urës, që ta transportojmë dhe ta çojmë drejt repartit të lyerjes për ta lyer për të ndryshuar ngjyrën që ne duam. Këto përgjithsisht ju sugjerojnë shumë të përdorni këto produkte. Dymax Color është një super produkt dhe shumë i mirë, deri tani ka notë 10. Kemi edhe produkte të tjera të cilat do t'i shpjegojmë në videon e radhshëm, nuk kemi mbaruar punën
me trajtimin e kabinës në përgjithësi, vetëm poshtë. Një pikull mos të harruar të gjitha argjimat edhe vidat që ka vetë, mirë është të izolohen, sepse ky lloj zifte është shumë i fortë. Nëse hynë në fileto dhe ne shtrëngojmë fileto, bëhet goxha i fortë dhe mund të kemi vështirësi pastaj në ngjecjen, sidomos në vidat e urës, të cilat në rast shtrëngimit të lirimit mund ta ngjesin dhe krijojnë probleme më të mëdha me ta. Kështu që ishte pak punë kineze, sepse janë 100 vrima, 100 vija dhe duhet një nga një me i bo me tenie, normal. Dhe tani thjesht të ta lëmë fare dhe të heqim që të gjitha, ta pastrojmë. Është shumë e rëndësishme për të bërë. Dhe këto, për çdo pyetje, përgjigje, për çdo pyetje ose informacion që doni dini, do ju përgjigjemi, na shkruani kudo në Facebook, YouTube, një mail, WhatsApp, nuk e di çka ka kështu. Snap etj, spitalës.al. Do ju kthejmë përgjigje me shumë kënaqësi. Mishirën bashkë.